Klipi hapës i dedikoj 14 goleve të javës 34 të Abisnet Superiore, ku ende nuk janë kristalizuar verdiktet kryesore të këti kampionati. Mi mbrëma nga unë Hygerta Sako, e si gjithmonë në rubrikën sportive, si çdo të hënë në mbrëmje. Tirana vazhdon të kryesoj këtë kampionat edhe pas sa jave, dy pikë është diferenca, midis Bardhë dhe Bluve dhe Partizanit, kur kanë betur dy javë nga fundin. Ndërkohë që Egnatia është skuadre, tret që këtë javë ka zyrtarizuar pjesëmarrjen në Europë. Lufta tashmë është për vendin e katërt, por edhe për skuadrat që do të duhet të sigurojnë qëndrimin në superiore. Matematikisht janë të gjithë në lojë si Kastrioti, Bylisi, Erzeni apo edhe Kuksi, por që sigurisht të dy javë nga fundi janë vërtet dy javë për të shijuar dhe për t'i parë deri në fund sepse janë vërtet interesante. Si gjithmonë në studio do të jemi me miq të përhershëm, por edhe me miq special, dhe unë do doja më një herë ta nisja me një prej protagonistëve, ai është Emiliano Musta nga Egnatia. Mirëmbrëma, mirëseerdhë Emiliano. Urime. Për pjesëmarrjen në Europë, sigurisht që Egnatia ka arritur këtë me shumë, po themi, mund edhe djerës, edhe i ka merituar gjitha fjalët e mira që kemi thënë javë pas jave, po më trego pak sa e vështirë ishte. Është vërtet, u finalizua një punë që kishim gjithë vitin që punonin, të gjithë së bashku, ishte mjaft e vështirë duke parë edhe ekipet që marrin, apo traditën e ekipeve që marrin pjesë në Europë, po thjesht çdo vit dihen ekipet që kush lufton për kampion apo kush lufton për kupat e Europës. Por që jemi shumë të lumtur pas një mundi një vjeçar që arritëm ta kurorëzonim edhe të marrim frytet mbrapsht. Ja, por më tepër jeni dhe në finalet kupës, që ndoshta mund të festoni edhe një tjetër. Pastaj do të jetë qershia mbitor të këtij sezoni. Mirë, me ne sot edhe Endri Vrapi, trajner futbolli. Mirëmbrëma Endri, kënaqësi që jemi së bashku. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Dy javë përpara fundit ende nuk është vendosur titulli, nuk është vendosur se kush do të qëndrojë në Abisnet Superiore apo edhe skuadra e katërt që do të marr pjesë në Evropë. Kur mendon se do të marrë zgjedhje? Do të jetë java që vjen apo do të presim deri javën e fundit? Unë mendoj që java fundit do jetë ajo që do vendosë gjithçka, pavarësisht situatave që kanë ndodhur dhe ndeshjet deri tani mendoj që favoritët gjithmonë kanë fituar, por fundi do jetë gjithmonë ajo që do jetë ëmbëlsia që të ndahet shapi nga sheqeri. Në fakt të pyetje kam edhe për shkëlqim Muçën, mirëmbrëma Muça. Mirëmbrëma. Si mendon do zgjidhet që javën që vjen çështja titullit të paktën dua të pyes apo deri në momentin e fundit. Deri në fund sepse dy skuadrat që rivalizojnë kanë dy skuadra që unë mendoj që i kalojnë. Edhe Partizani dhe Tirana. Të ndeshin nuk besoj se do bëjnë një hap fals, pastaj javë fundit është javë shumë do shikojmë si do jetë kjo javë përpara sepse Tirana lumë Erzeni që është skuadrë që do pikë edhe Partizani lumë Teutën që është skuadrë që do pikë. Prandaj thash jam me Endrin. Pra duhet të shohim javën që vjen se si do të shkojë rezultati, çfarë ndoshta. Kjo javë do jenë ato pozicione, por javë fundit do jetë ajo vendimtare pse përcaktuesi. Mirë, me ne sot si gjithmonë edhe Gerda Xhiu, me mbrëma. Gerdi, ty dua të të pyes për këtë vendin e katërt, sepse duket që janë tre skuadra që synojnë këtë vend të katërt. Pra është Vllaznia, është Teuta, është edhe Laçi. Si mendon cili është ekipi më në formë? Të paktën në këto dy javë të mbetura, kush mendon se do të arrijë në finish? Për më konstant të themi në performanca, për mua në gjykimin tim ka qenë Teuta. Dhe ka bindur dhe në lojë, pavarësisht luajtjeve që kanë pasur të gjitha pothuajse të gjitha skuadrat, u duk një crescendo e Laçit, por që me këtë humbjen me kundër Tiranës, sigur, jo vetëm në rezultat, por edhe në performancë, Vllaznia gjithashtu një performancë them nën mesatarin. Them që Teuta është kam shumë potencial, pavarësisht. Pra ti vë bazë për Teutën që do të jetë ekipi i katërt. Teuta. Se sikur të ecim bazët prandaj. Jo, tash një bazë e kam të fituar. E kujton çilin bazë kam? Egnatin. Egnatin. Egnatin po. Po një tjetër shumë të rëndësishëm. Kam që hyhy. Dështove me sukses. Për Tiranën vendin e katërt. Po jo, po prisja. Jo, po është spektakolare kjo humbje. Po edhe një herë, prisja Partizanin që ishte në krye. Egnatin që ishte në vend dytë. Vllaznin në vend të tretë dhe Tirana të katërt. Po pra, do të thonë një pas i upur në mënyrë spektakolare pranoja. Po dirigjenti të limituar Tiranës, ë, kjo logjikë, ë. Unë Ignatin e kam pavarësisht se ka bërë një hap fals me Erzenin që është pafarshëm për ta, sepse ajo ka qenë handicap i tyre sepse mund të ishin në luftë deri momentin e fundit. Emiliano, ju e pas keni pasur fajin. Që nuk i del fjala Gerdit. Mirë, do të bisedojmë më gjatë edhe me Gerdin për të gjitha ndeshjet, po ju urojmë mirëmbrëma edhe kolegut Kristo Thoma. Mirëmbrëma. Çfarë do të veçoje këtë javë, Kristo? Çfarë të bëri më shumë përshtypje nga kjo javë 34?
Në fakt, mendoj që në fund të ndeshjeve ishte një ndeshje e cila vazhdonte, kishte një shtesë të zgjatur dhe të gjithë rinë me telefonat dhe shikonin se si po shkonte, si po mbaronte. Besoj që shumë kujt i ka bërë përshtypje ndeshja mes Bylusit dhe Kuksit. Edhe mendoj se Bylusi ka shfaqur në ato minuta gjithë Bylusin e gjithë kampionatit. Një skuadër e cila me një lojtar më pak arrin të fitojë një penallti, të shënojë, të luajë mirë, të rrezikojë dhe në fund sërish mos të fitojë. E për më tepër në shtëpinë e saj, dhe kështu ka komplikuar, mendoj, gjithë rrugtimin e saj, një skuadër me organik shumë të mirë, që bën lojë të mirë dhe që ndodhet në vendin e parafundit. Kujtoj, Bylusi fitoren e fundit në shtëpi e ka bërë në fund janarit, dhe ka 3 apo 4 fitoret e fundit i ka marrë jashtë fushë, dhe nuk arrin, për te gjitha saj që arrin të krijoj, nuk arrin pra të fitoj dhe të marrë pikë. Me shumë erit përfitoj Kuksi. Dhe kemi që nuk është ka performanza shumë të mira në fushën e saj. Më shumë fitore keni bërë jashtë, apo ja? Të vëdhën të është ajo edhe presionit i fosve, të vëdhën mund tjenë faktor të ndryshë. Besoj se tek Bylusi ka një tjetër ngërç. Ndryshe nga Egnatia. Ndoshta. Mirë me ne sot si gjithmonë edhe specialisti i Moviolës Klajdi Kola, me mbrëma Klajdi. Sigurisht që do të shohim të gjitha rastet në të gjitha ndeshjet, por me që nuk kemi qenë në transmetim për derbin, e shohim një rast të diskutueshëm tek derbi? Fillimisht doja të thosha që performanca e ekipit arbitrave në derbi ka qenë shumë e mirë. Nuk ka pasur probleme, ka pasur vetëm një rast Për të diskutuar. Regjia do të na e bëjë të mundur me njerë. Filloj me njerë me rastin, ka qenë qyshtar Krestik Ciapi. Pa. Unë mendoj që ka gjykuar drejt rastin dhe si pas regulores, ky rast vlerësohet si preket topin me dorë në mënyrë të pavullnetshme ose dora është në pozicion natyral. Pse? Pa. Sepse kriteri parë që e rrezon pjesën e 11 metrësit në këtë moment, është distanca e shkurtër e afërt midis dy futbollistëve. Pa. Dora e, në qofë se ta quajmë dora e hapur naturale e Telushit, është për shkak të dinamikës së lëvizjes së trupit nga ana e tij. Sipas rregullores, në momentin që dora është pingul me fushën, atëherë nuk kemi të bëjmë me 11 metrash. Pra, dora duhet të jetë e hapur në mënyrë paralele me fushën që të kemi të bëjmë me 11 metrash. Distanca është e shkurtër, lëvizja dinamike e futbollistit e bën që kjo prekje të konsiderohet si pozicion natyral. Po ta shikojmë me dorën tjetër. Po ta shikojmë. Po të ishte prek me dorën tjetër. Po të ishte prek me dorën tjetër, atëherë binte i gjithë këtë diskutim që ne tham dhe kemi të bëjmë me 11 metra. Po distanca nuk hyn aty? Këtë dorë tjetër. Jo, nuk hyn sepse është e dora goxha e hapur. Lëvizja e krautës djathtë. Nëse do ishte përpara, atëherë nuk kemi lëvizje dinamike, por kemi lëvizje të qëllimshme. Unë çam. Keno një kundërshtim? Jo, unë them që s'është penalti. Po pra, s'është penalti, okej. Pa e që po dytën e dorën tjetër që ta. Dorën tjetër është në trup. Në qofë se do ishte hapur. Dorën tjetër është goxha e hapur. Se ndelon, goxha e hapur, dorën e majtë. Jo, e djathtë. Dorën e majtë, jo dorën e djathtë i ka rënë. Jo, jo, po themi në qofë se do të prekte me dorën e majtë, atër do të kishte tjetër diskutim. Lojtari ka prek me dorën e majtë topin. Me të majtë me ka prek. A, me të majtë. Me të se prek me këtë që e ka. Me të majtë, me të majtë. E ka prek me dorën e majtë. Me dorën e shiritit. Pra ndaj ishtë gjithë këtë diskutim. Me dorën e shiritit. Sarë se kishtet me këtë dorën të të djathën që e ka. Ate e kam gjep. Dhe këtë jemi duke diskutuar. Dora, jo naturale, do ishte dora e djathë në qofë se do ishte apë. A, oke. Pra, vizja dinamike e trupit bën që krau e majtë të apë. Kështu që nuk kemi të bëjmë e 11 metrash. Mirë, duke që nuk ka kundërshtime asë në studio. Mirë, e mbyllim këtu, sigurisht që me Klajdin... Përse përket javës, që sa po mbyllim, ekipi arbitrave në të gjitha ndeshjet ka bërë performancë shumë të mirë. Në ndeshjen Bylis Kuksi ka pasur shumë momente diskutueshme, me gjitha të në tërsin e vendimeve të marra, ka qenë të gjitha vendimet e sakta. Edhe në basë konsultimit të arbitrit me sistemi... Pra i vë notë të mirë. I ka dhënë varjes, i ka dhënë arbitri. Ka dhënë dhe arbitri, po ka dhënë dhe varri. Dhe varri, dhe penaltit që e në varri, shoku arbitrit është? Specifike, ku është dashur ndërryre sistemit varë, Ajo që ishte me bryllën koka, ishte dukshme se dhe penalti? Ja, do t'i shojmë ndeshe pas ndeshe. A ishte penalti e dukshme me bryllën koka? Ka 6 raste, profesor, ati te... Nese, penalti e që u dha me varë, me bryllën koka, ishte... Nena ka ndimu shumë varë. Pasaj me varë mund t'analogë, po. Mirë, se do t'i shojmë pas ndeshe, së rase diskutueshme, por kalujmë të këshifrat e javës e 34, kemi patur këto sfida këto rezultate, Egnati Erzeni 3-2, Bylis Kuksi 1-1, Laçi Tirana 1-3, Partizani Vllaznia 2-1 dhe Teuta Kastrioti 1-0. Renditja pas javës e 34, dyja për para fundit është kjo, Tirana kryeson me 63 pike, ndjekur nga Partizani me 61, Egnati 52, Vllaznia 26, Teuta 25, Laçi 24, Kuksi 21, Erzeni
Gjozeni 39, Bylisi 37 dhe Kastrioti mbyll tabelën klasifikimit me 35 pikë. Do ta nisim me kronika, do ta nisim nga ata që kryesojnë kampionati, fitoria e Tiranës në Laç, po ashtu edhe fitoren e Partizanit ndaj Vllaznisë në arenën e Demave. Kronika sigurisht e përgatitur nga kolegu Kristo Thoma, shohim kronikën dhe kthehemi ta diskutojmë në studio. Tirana dhe Partizani kthehen të luajnë në distancë me distancën e pikëve mes tyre në renditje të kthyer në çështjen e fjalës titull për këtë kampionat. Të luajturit paralelisht ashtu si në të gjitha sfidat e javës së 34 të kampionatit, e shpërndante vëmendjen e të interesuarve se kush do të fitojë trofeun në dy stadiume, në atë të Laçit ku luanin Bardhë Blut dhe në kompleksin e të Kuqve ku ata sfidoheshin me Vllaznin, e cila për llogaritë të saj përplasje gjithashtu në distancë me Laçin, me synim kapjen e Evropës si shpëtimi vetëm i një sezoni stresues. Tirana me fatin në këmbët e saj donte ta shfrytëzonte euforin post derbi dhe rikthimin e të munguarve aty, dhe ishte pikërisht Hasani në minutën e 17 me golin e tij të 16 në kampionat që e drejtoi shumë shpejt sfidën në ujrat më të qeta të mundshme për kryeqytetasit. Reagimi kurbinasve nuk e pati fuqinë e durë dhe rastet ishin sporadike, po aqsa dhe të parezikshme, thuajse asgjë interesante deri në fundin e pjesës së parë dhe fillimin e së dytës, me goditjen e radhës të ardhur sërish nga miqtë. Edhe Hila ju shtua pengjeve të fshira për mungesën e derbi, duke shënuar golin e dytë për Tiranën në minutën e 65, e madje 7 minuta më vonë. I njëti autor do të gjente edhe golin e dytë personal dhe të katërtin e tij në këtë kampionat, për 1-0 me 3 edhe më shumë relaksues. Laçit i mjaftoi të shënonte në tabelën e rezultatit emrin e sulmuesit të tij, Guindo, për golin e 10 të shënuar në këtë gjysmë kampionat të tij. Tërësisht e pamjaftueshme për vendasit për të ritreguar gjithçka me çfarë na kanë mësuar vitet e fundit, duke sulmuar Evropën. Shumë apatike e shfaqur skuadra kurbinase në këtë kampionat, ashtu si dhe në këtë sfidë. Tirana zgjat masën e buzqeshjes, pengesat më të mëdha i ka kaluar tashmë dhe është në hapat e fundit për të prekur trofeun, por natyrisht pa humbur kujdesin. Shehet e tij dhe din se ende nuk është momenti për të qeshur lumturuese, sepse në këtë kampionat pengesat e vogla kanë qenë ato më problematike dhe të rrezikshme, dhe kur kanë mbetur edhe dy të fundit, po ajsa pikë diferencë me rivalet, dihatin e Partizanit vijojnë ta ndjejnë pranë. Partizani që natyrisht nuk mundet të lëshoj pe në këto metra të fundit, të kërkuarit e maksimumit është minimumi që tashmë të Kuq duhet të bëjnë. Ata u shfaqin përballë Vllaznisë të ngjashmit e vetvetes në këtë sezon, me momente dominimi të përzierë me të tjera vuajtjesh dhe rreziku të ndier pranë. Ishin pikërisht Shkodranët që e nisën më të qartë sfidën duke krijuar dhe rastet e para, që kërkuan ndërhyrje shpëtimtare të Rexhepit që në minutën e 5. Gradualisht gjithsesi Partizani nisi të fitonte terren dhe të shfaqte cilësinë e lojtarëve dhe lojës së tij, duke u shfaqur edhe i rrezikshëm, me Zogovic të detyruar të merrte rol heroi në minutën e 21 për të shpëtuar me ndërhyrje të dyfish skuadrën e tij. Gjithsesi 5 minuta më tej portieri Malazez nuk mund të bënte asgjë në pushtimin e zonës nga kundërshtarët, me Rapain të vendosur në një pozicion të pagabueshëm për të kaluar të tij në avantazh. Avantazhi u duk se ndikoi edhe në vijimin e lojës me miqë që e pësuan edhe psikologjikisht golin dhe me vendasit që fituan më shumë besim, duke rritur dozat sulmuese dhe duke spostuar kërcënimin pranë zonës kundërshtare, e duke gjetur më pas edhe golin e dytë në minutën e 33, me Sotën që shënoi më në fund të parin personal në këtë kampionat. Pjesa e dytë që diktonte një Vllazni mësulmuese edhe prej zvendësimeve erdhi e tillë, duke u përforcuar më shumë pas golit në të 52-ën të Balajt, sulmuesit që pret Partizani për të shënuar si golin e tij të parë edhe të dytin me këtë rikthim të tij në kampionat, duke rikthyer Kuqe Blut pjesë të sfidës dhe duke rikthyer te kundërshtari pas sigurinë që e ka shoqëruar thuajse në çdo ndeshje në këtë kampionat në një minutazh të caktuar. Lëvizjet e Sedloskit në sulm të shoqëruara me ato të Kolelës si kundër lëvizje prodhuan disa mundësi barazimi për miqt, me çobën shumë të lëvizshëm dhe me Balajn që në të 72-ën pati një mundësi për stilin e tij, por nuk e gjeti kuadratin dhe gjithçka u mbyll 2-1. Me Shkodranët që u larguan për herë të parë pa pikë nga kryeqyteti në 4 ndeshjet e këtij sezoni, me betejën evropiane që do ta konsumojnë në Shkodër javës tjetër përballë Laçit. Partizani do duhet të vijojë të mbetet me syt edhe nga rezultatet e Bardhë Bluve dhe me kumbimin në vesh të jehonës së derbit të shpërdoruar. Themi sërish do të nisim nga fitoria e Tiranës në Laç, atëre Muça 90 minutat në Laç, një analizë. Janë ndeshje që dy ekipet e para do të thonë që e ndjejnë presionin e kampionatit tani dhe janë shumë të karikuar dhe e pashë dhe Tiranë shumë të karikuar në ndeshje. U dukte që në fillim që goli ishte çështje minuta. Ko, edhe basi shnum prapë ishte karikim, nuk ishte i gabimi që bën Durrës që
bën golin, dominuan lojën, bën golin dhe pastaj i iku loja nga duar. Në këtë ndeshje e mbajtin atë karikim deri në fund. Skuadra të bindë, sepse ishte më kompletuar si skuadër, më sulmuese dhe natyrisht që nuk falin në asnjë moment, nuk e vënë dyshim asnjë atë rezultatin dhe fitoren e ndeshjes. Po ashtu edhe me Partizanin, i cili përsëri shfaqet ai problemi kur edhe kur bëhen 2-0, domethënë nuk e vrasin ndeshjen, por e vënë në diskutim prapë, psuan një gol dhe pastaj është futboll. Nëse do të flasim për Partizanin, po të shohim edhe Tirana dhe Laçi. Po Laçi? Laçi këtë paraqitje ka kjo performancë ka qenë gjatë gjithë kampionatit me shumë oscilacione. Por pjesa e fundit e kampionatit ka qenë çik më e mirë. Ekipi u me ardhjën e Nicës, ekipi ka marrë më shumë pikë, por një ekip që prapë nuk të binte, domethënë që mund të shkojë në nivele të larta. Edhe brenda ka bërë shumë hapa fals, shumë skuadra kanë mundur edhe brenda. Qartë. Edhe mendoj që është maksimumi që ka bërë Laçi deri këtu ku ka ardhur. Mirë. Endre, prisit a kishte kaq të thjeshtë Tirana në Laçi? Jo, thjesht nuk mund të them, sepse Laçi, ne kemi pak të 10 vjeçar të fundit, Laçi është ekipi që gjithmonë ka pas ndeshje shumë vështira ekipe që kanë dash medal kampion. Kështu që mendoj me rikthimin e lojtarve, sepse ne e pam që Tirana me Partizani kishe mungesa lojtarës. Po, pa tjetë. Kështu që në momenti që rikthejnë lojtarët, rikthejnë ngrinta, rikthejnë fryma që është akoma, dhe më tënë, dhe kjo ndeshje, unë mendoj që ai shpirti garës që ka pas Tirana gjatë gjithë kohës, ndoshta është kjo që e bëri dhe Tirana tjetë më kërkuse dhe dali ke loja që gjithë e kërkone, që tishtë ajo Tirana që të fitonte. Pavarësisht se Laçi u mundu me aq sa kishte mundësi, por mendoj Tirana ishte akoma më e fort me rikthimin e lojtarëve që i prisin. Po, dhe në fakt, Gerti për Shehin ishin rikthime vërtet shumë të rëndësishme, si Hasani, si Hila, që edhe vendosën ndeshje në një farë mënyre, krahasimisht me derbi. Shiko, unë vazhdoj i besoj teorisë që futbolli fitohet me cilësi. Dhe vazhdoj i besoj dhe teorisë që Tirana ka boshtin më të mirë të kamerat shqiptar dhe jo rasish është vëndin e parë. Portieri më i miri, pa tjetër, Najdovski, një nga mbrojtësit më të mirë kamenatit, Albano Aleksi dhe Hasani. Pa mërësit të lojtarët e tjerë. Pa. Për Hilën do të shtoja që para disa videsh e mërojmë trajnir flamurtarit një javë, të është doreqin për arsye. S'po i flasim këtu? Nuk zbritan fushfare dhe personin e parë që kam kontaktuar për ta pasur pjesë të organikës flamurtari ka qenë Hila. Kam pas bisedë personale me të, duke folur shpesh me të për ta bindur, edhe me shifrat konsiderueshme, se pa mërësi është virtuale. Ta. Dhe ka qenë një lojtari që ka qenë në shijet e mia, sepse është ai lojtari që bën edhe 6 të themi defensivin, por edhe ai lojtari që vjen nga vijë dytë, lexon në kollin hapësir situatat dhe jo rastisht dhe shënon dy gola dhe është një armë plus për Tiranën. Por lojtari që po bën diferencën dhe është lojtari që hapi serinë e golave është Hasani. Po, edhe me një super gol duhet të. Dhe tash fitohet me cilësi, Laçi ishte inexistent, ka bërë shumë pak në 90 minuta, çuditërisht, nuk e di, s'do të paraqyjoj, por që ndoshta ka vuajtur fanellën e Tiranës, gjithë performancën e saj, por një dominim total, s'kisha parë në diferenca kaq të mëdha në rezultat dhe në lojë. Emiliano, Tirana është ekipi i vetëm që ju ka marrë 12 pikë të plota, apo jo? Mendojnë që është vërtet ekipi më i fort i këti kampionate? Ju kanë zirë natin e Vllaznisë. Dhe të Laçi. Po përderisa është një vend të parë, edhe shifra të regon që Tirana është ekipi më i mirë. Edhe personalisht neve në ka mundur 4 herë, si që dhe ju e thatë. Ka lojtarë mjaftë cilësi edhe përsori përmendi pak ka pesoj me sfushën më të mirë në Shqipëri, për tjerin e ka mjaftë mirë edhe Hasani që është goleshenus. Por që shpresoj këtë trendi të ndryshojnë finalen e kupës. Po pra se keni një ndeshje vërtet shumë të fort me Tiranën në finale. Ndërkohë, Kristo, pas një humbje dhe një barazimi, Tirana kthehet tek fitoria dhe në fakt atyre kur duhet. Edhe këtu duket sigurisht pas shqyrimi gjithë kampionatit të Tiranës, gaboj kur i lejoj të gabonde sepse kështë krijuar një shkëputit, dhe duket sigur në vështirësi gjithmonë nxjerrin diçka më shumë nga vetë vetja, referuar gjithë asaj që kanë bërë me problemet që kanë patur, me ndryshimet në merkato, me mungesat, gjithmonë në momentet e vështira kanë nxjerrë diçka më shumë nga vetë vetja. Kështu edhe në këtë rast. Dhe unë të doja të kujtoja që edhe në Laç, referuar organikës,
ka qenë situatë shumë e ngjashme me derbin për Tiranën. Do të thënë ndryshimi ishte nuk është pak, ndryshimi Hasani patjetër, sepse është golashnuesi më i mirë i kampionatit edhe ai e zhbllokoi dhe sfidën, por nëse kishim rikthimin e Hilës, kishim mungesën e Lushkës. Pa. Dhe duhet të theksoj që Tirana në Laç ka qenë me 5 lojtar në stol, sërish, që 5 janë ndrimet që mund të bësh, dhe njëri nga këta ka qenë portieri, njëri ka qenë një lojtar i ri dhe 3 lojtarët e tjerë janë përdorur pastaj. Por si thash dhe më parë, domethënë merita kryesore e Tiranës që udhëheq kampionatin është kalimi mbi vështirësitë, marrja e maksimumit dhe mbi maksimumin pikërisht në momente të tilla dhe kur Partizani u afrua, dakord që barazoi në derbi, mund të quajmë edhe një fitore referuar situatës dhe distancës dhe distancës që mbajti dhe tani ka krijuar një hapësirë në atë vrapimin e fundit në finish. Muça, Tirana luan javën e ardhshme në Rogozhin me Bytisin dhe më pas përsëri jashtë, po themi, me Erzenin. Si mendon se do të shkojnë? Të dyja janë ekipe që kanë nevojë për pikë. Erzeni, të dyja kanë nevojë për pikë, por Tirana thënë në këtë moment nuk besoj se do bëj lëshim. Është shumë e karikuar, shikoj të plot edhe në aspektin e asaj e frymës që ka aty tani që e di e ka të qartë që pa 6 pikë nuk e fiton dot kampionatin. Është shumë vështirë të ti marrësh pikë tani Tiranës në këtë moment. Është ajo. Pra nuk mendon se do të gabojë. Nuk besoj sepse ajo e di që po nuk mori 6 pikë nuk e merr kampionatin. Po mirë, këta e dinë të gjithë që po nuk morën pikën, domethënë nuk arrin asgjë. Partizani kanë rezultat me Durrësin. Po ata kanë të qartë domethënë. Kur ishin 5 pikë i letë mundësi edhe i mundësi tjetër, tani nuk ka mundësi. Ka një dizavantazh që luajnë në fusha se janë mrapa, pasi puna e garës në atletik apo në ciklizëm, që ai që të vjen nga mrapa është gjithmonë në finish, pret i gabim tonit dhe të kalon, sepse ai kontrollon. Ka ndodhur që e kanë ngritë durët para kohë dhe ja ka marrë një ditë. Mirë, shkojmë tek rasti e diskutueshme me Klajdin në këtë ndeshje. Klodian Shaini ka qenë gjyqtari kryesor i takimit, i ndihmuar nga Hamiti në dhomën e teknologjisë. Ka pasur vetëm një moment të diskutueshëm në këtë takim. Është goli i dytë i shënuar nga Tirana. Është pretenduar për pozicion jashtëloje. Asistenti ka akorduar më një herë gol. Dhe më pas është marrë një kohë relativisht gati 4-5 minuta për të bërë të vlefshëm golin. Ky është momenti ku sistemi VAR, gjyqtari Hamiti ka vlerësuar të rregullt golin. Ju lutem vetëm tek VIA. Ju lutem regjia vetëm pamjen me VIA. Dhe mendoj që pamjet janë të qarta, edhe VIA e tregon qartë që këtu është pozicioni i rregullt i Florenda Sanit në fillimin e aksionit. Pra, mbrojtësi i qendrës e mban në lojë dhe këtë na tregon dhe diagrama në ja, kemi mbrojtësi i dytë andaj e mban në lojë. Pra, këmba e majtë e mbrojtësit të qendrës. A bazë? Mbrojtësi qendrës, jo i pari i dytë. Po, baza kishte gjunë i parë. Po, Abaz Musi. Dhe pozicioni i Hasanit ka qenë i rregullt. Po bëjmë që e mbajnë 4 minuta, sa ajo ishte e dukshme që si. Po sa të bëjmë vizat? Po. Sa të ishte. Po duhet të mbrojtësi i dytë ishte Shqipëri duan 5 minuta të bëjmë vizat. Dhe ishte shumë brenda për të vlerësuar. Megjithatë, nuk është problemi minutave, problemi është që vendimi final është marrë sakt. Mos më ndoshta kam pretendu, mendoj unë të shqip, në momentin kur ka ardhë Abazaj nga... Po pra, Abazaj, pra Abazaj flitë. Jo, kur ka ardhë. Po pra, momenti Abazaj, këtë e kjo është momenti. Këtu është momenti që ka hikaj. Ja, tani është në topi. Që ka hikaj. Jo, kur godit e topi. Kur godit e topi. Kur godit e topi, atë e merë. Topi, po pra, ke kjo, do më dhe në... Po këtu, a është kjo stadiumi që është shumë e vështirë për të hequr këto vizat? Shumë e vështirë, diskutueshëm për këtë takim. Mirë, kalojmë tek fitoria e Partizanit ndaj Vllaznisë. Gerdi, e njëjta vendosje e Partizanit me një ndryshim që në vend të Murata ishte Bilali që duhet thënë bëri një paraqitje pozitive. Qasja që pati Partizani me lojën ishte nuk ishte nga më të mirat. 15 minuta kanë qenë një dominim total i Vllaznisë. Ka rrezikuar dhe për të shënuar. Dhe çuditërisht pati një blackout Vllaznisë, një ndryshim krejt tjetër, domethënë në interpretim loje e Partizani, rrezikon, shënon dy gola, mund të shënonte edhe 3-4 brenda 45 minuta të para. Dhe nuk e di pse kam një dyshim që ndoshta mund të ketë ardhur Janës dhe pati një zbehje dhe si deja vu që përsëritet në arenën e Demave, gjithmonë 52-ta, një episod, një godinë standarde, që e kam thënë dhe përbatut shumë herë që Partizanin
Zëplumishtrir, rasti par i Vllaznis, shënon golin. Dhe fillon ai paniku. Pa. Dersa është i përsëritur, s'po themi çuditërisht ndoshta. Mi pra, po them rasti par. Është deja vu. Rasti par. Dhe u desh, të jemi sinqert. Në prishje ekuilibrat të paparashikuar ndërimi i Bilalit, sepse pati një ngërç, kramp që pranua dhe nga tekniku mbas neshjes. U bën një ndërim që pak më herët, por më ka pëlqyer tekniku me lëvizjet që ka bërë në marrjen e masave, domethënë nuk ka gabuar asnjë gjë në ndërimet për këtë ndeshje. Duhet ta specifikoj sepse në momentin që aktivizohet Kaina, direkt merr masat dhe aktivizon menishin në qendrën e mbrojtjes, kalon rikthehet nga një mbrojtje me 4, më filloj me 3, rikthehet me 4. Po, pra, shpjegoj pak këtë. Po, sepse mund të fillon me 3-5-2, kthehet 4-4-2, kthehet prap. Jo, të bëj një pyetje për këtë gjë. Nisi me 3 në prapa Viloja. U hoq sota dhe u fut Cara. Kalojnë 4-3-3. Mbas këtij momenti Vllaznia pati 2-3 raste mjaft të mira me çopën që duke i harruar në krah, ndoshta edhe prej ndryshimit të vendosjes së tyre. Goditi shtyllën pavarësisht se ishte për pak pozicion as loje që po të ishte gol dhe mund mos të ishte pozicion as loje. Dhe në një tjetër goditje me kokë ka goditur shumë duke rrezikuar barazimin. Jam dakord. Në momentin që Vllaznia bëri lëvizjet e saj. Që futi Hoxhain fillimisht po pra, e bëri me dy se unë si teknik do marr masat i kushtëzuar në raport me kundërshtarin dhe do heq një forcë në sulm dhe do vendos diçka në prapavi, atëherë jam në varësi të kundërshtarit. Do marr masat, do mbroj rezultatin. Po ishte herët lëvizja. Dhe bëri një lëvizje krejt tjetër. Kaloi me 3 të deklaruar dhe i thot i ndëron drita të dy mbrojtës avansor. Hakaj edhe mbrojtës djatë që ishte kruja. Që, okej, guxoni ngrihuni lartë, sepse i kemi këtu, Da Silva dhe Cara. Ne do të shoqërojmë fazën mbrojtëse, po këta janë dy sulmues të deklaruar, kaloj me 3. Momenti që futet Kaina, s'kisht alternativë tjetër më, sepse kalon dhe... Një këtyre versionit fillestar, pastaj. Por nuk mund të garantoj, sa me gjithë, pam një situatë që ishte balaj me që fitoj një faul të Lushi, në dyrëftim në ajer. Ishte një faul, ndoshta mund ta fiton dhe balaj pastra dhe duel. Po me Kainën, shumë e vështirë për të fituar duelet. Dhe kaloi një mbrojtje me 3 kushtëzuar dhe mua më pëlqeu si lëvizje dhe ishte lëvizje e gjetur dhe e duhur. Lojtarët që futën, qoftë Maget. Që të kuptojmë, kthimi tek skema fillestare është dakord, është i kuptueshëm, po pyetja ime ishte domethënë për ndryshimin e asaj vendosjes fillestare me Vllaznin, sepse atëherë ishte më rrezikshme Vllaznia kur Partizani u kthye me 4 mbrapa. Po pra, po ishte një... Pikërisht, e qartë, e qartë. U kthye me 4 për... Ishte në pak minuta, qartë, sepse ka qenë rast i mba... 10 minuta. Ka qenë rast i mba për të mbyllur ndeshjen, për të bëjë 3 një ashtu sekondë, ishin shumë... Ishin dy raste, dy goditje me kokë, një e Çobës dhe një e Hoxhait duket, ja kjo Çobës, që ka qenë rezultati 2-1 këtu, mund të rezikoj shumë për të bërë 2-2. Ishte një rast tjetër, prapë goditje me kokë. Po, që shkoi jashtë. Po, që shkoi jashtë. Që shkoi jashtë, po ashtu si kundër të Partizani. Por, mbas tyre dy rasteve, Vllaznia nuk pati më. Në më thënë, aktivizimi i menisht, që ka qenë diçka të minute 8-10, që u bën zvëtsimit e fundit, aty u regulon e kulibra dhe ishte një ndeshje lezuar. Kjo ka qenë edhe, po ta marrësh në total si kampionat, së përmarin të ndeshje. Partizani ka pas të oscilacione edhe për këtë fakt. Që në 34-5 ndeshje, ka qenë 30 formacione ndryshme. Është, edhe kjo ka qenë me kosto, sepse ekipi s'ka qenë një konsoliduar. Pa. Një ekip që të patën 60% të kampionati, 70% do lush, do kesh informacion bazë. Edhe një lojë bazë, një sistem lojë bazë, që të kesh harmoni, të kesh automatizmat e duhur, në sulm, me sfushë. Pra. Ndaj, edhe këto lëvizit e shpeshta, të lojtarve, të skemave, të gjithë, kam bërë që Partizani mos jetë shumë solid në... Ka bërë paraqitje të mira, por mund të kishte bërë edhe paraqitje më të mira. Shko, unë nuk dua të nxitoj, ndoshta në javën e fundit mund të bëjmë një rezume të ecurisë së Partizanit, sepse po dy doja, jo, ndoshta presim javën tjetër, po doja që t'i bëja një panoramë të gjithë ecurisë së Partizanit, por ndoshta do presim javën tjetër. Me çfarë ngjyrash është kjo panoramë? Ngjyra të çekta? Po kampioni ose nuk kampion? Sepse unë vazhdoj jam i teorisë që çdo gjykim që ne japim varet nga bonsensi ose nonsensi. Unë kam bonsensin, kam dashamirësinë për të nxjerr anët pozitive të Partizanit. Nuk e duam panoramën okay. Tënde. Endri, të paktën nuk e vuajti psikologjikisht Partizani atë barazim me shije humbjeje jo, në derbi. Po Vllaznia, jam kurioz të dëgjoj një mendim për Vllaznin. Unë mendoj që Partizani e vujti atë, jo se nuk e vujti.
E vujti sepse përderisa nuk e filloi, jo, nuk e filloi. Se filloi mirë, siç folëm që nuk e filloi mirë ndeshjen, normalisht do ketë ndikuar dhe pjesa e informacionit që kanë marrë nga ndeshja tjetër, por themi për vllaznin, edhe vllaznia, nëse ne marrim për Partizanin që është vend dyt, që ka pas për shumë oscilacione ke mënyra të luajturit, mënyra vendosjes ose ndrimi ndrimi lojtarëve, këtë gjë mund ta themi ke vllaznia që ka ndruar dhe trajnerin. Po. A kupton, do më thënë që në momentin që është ndruar trajneri te vllaznia, mendoj personalisht vllaznia ka pas shumë lëkundje, shumë luatje. Dua përgëzoj një lojtar që unë kam parë, do më thënë vazhdimisht lojtar Erik të Çoba, që është një lojtar po. Po thuj se goxha shumë i mirë dhe me perspektivë, por vetëm deri në aspektin e lojtarëve të ri nuk po kërkon vllaznia që të jetë vllaznia e dikushme. Nëse do kishte mundësinë e trajnerit që të vazhdonte rrugtimin, mund mos ishte kjo lloj vllaznie, ëh. Kështu që ne shkojmë me amëndsi tash. Por themi vllaznia elementin e ka, lojtarët i ka, lojtar prodhon, por pozicioni ku është mendoj që duhet të ishte në Europë. Nuk i përgjigjet. Gjerta më fal. Për të qenë logjikën ne përmendim çdo javë oscilacione Partizani, oscilacione Tirana. Por në gjykimin tim them që ky kampionat çuditërisht sa mbaj mund në futbol, dyja para fundit asnjëra nuk ka dalë nga kategoria matematikisht. Domethënë, jemi Kastrioti, vazhdon Mbylisi. Dhe ka një logjik. Nuk mund të thuhet hap fals. Mund të thuhet konkurenca, rivaliteti ka qenë aq i madh, kemi pas Erzenin. Ja, kjo konkurencë aq e madhe vjen se kanë gabuar skuadrat e mëdha. Mund të bënte Partizani më mirë. Po të ishin skuadrat e mëdha në superform, nuk besoj se do ishte kjo konkurencë. Po superform kemi pas Erzenin që ishte kemi quajtur i Rusia dhe është a ka gabuar Partizani dhe që mundi gabon? Ka gabuar Tirana shumë, ka gabuar Partizani shumë, ka gabuar Vllaznia shumë. Po ka gabuar dhe Gnatia shumë, edhe ne themi kanë gabuar, po konkurencës, se po ishin këto në formë. Po mirë, për kanë gabuar, po po kundërshtarët që kanë pas potencial, se Partizani me Teutën ka gabuar. Teuta kotuar për të qenë lart. Kuksi apo Vllaznia vet. Humbjet që ka bërë Partizani brenda që mund të quhen humbjet dhe përmbysje rezultati duke qenë avantazh pa dyshim që penalizojnë. Apo humbje me Erzenin, sepse Erzeni ka mund Tiranën, Erzeni ka mund Partizani, Erzeni ka mund Vllaznin. I ka marr pik. Erzeni ka qenë koske fort deri 6-7 javë para. Pra jam shumë dakord. Erzenin e dinin në fund thashë që do jetë përmbietes, por Partizanin Partizani është ekip që dy luftotë në dy frontet. U eliminua nga kupa. Erdhin kampionati, erdhin dorë dhe humbi. Një flasim fal, referuar dhe organikës, duke parë dhe organikat, organika që ka Partizani, sepse që të bësh 30 formacione në 34 ja tregon. Grup lojtarë është patjetër. Nisa për të as për kupën, nisa logjikën, po thash. Po ja pse tjetër, ti bëj një rezume sepse dhe 30 formacionet kanë qenë kushtuara. Okej, bëjmë Albanin, s'ka problem. Kanë qenë kushtuara. Kështu që nëse bëjmë një retrospektiv, i kujtoj me radhë. Kthehet çdo gjë që ose fitoi kampionatin. Megjithsesi do ta bëjmë jam tjetër kemi. Po fitoi kampionatin. Nuk kthehet çdo gjë. Po. Si dihet? Emiliano në fakt në fillim ishte Vllaznia si e projektuar për të qenë në vendet e para të renditjes dhe jo ju. Të thamë drejtën fillimisht askush nuk besonte. Si as jes ka qenë Vllaznia më çast. Ka qenë Vllaznia në fillim kampionati e kuotuar për të qenë edhe kampione. Ka qenë për titull, po, nga ylli, vetëm ylli. Si vetëm ylli. Ylli pretendonte të kishte vënë bash që fiton Vllaznia, po që në vendet e para pa diskutim që Vllaznia e gjithë mendon se mos jo kampione. Nën kampione vendi i tretë. Jo, referuar dhe organikës që ka Vllaznia. Po, pra, ta dëgjoj pak Emiliano, lutem. Realisht Vllaznia ishte projektuar si ekip që vinte fituese e kupës fuqi, ekip që çdo vit në Europë dhe pretendonte se edhe ishin shprehur që luftojnë për kampion. Ne ishim një ekip i ri, sa ishim ndërtuar shumë lojtar, pjesa më e madhe lojtarë, po thjesht të gjithë ishin lojtar 3 hera parë që luanin bashkë, por që me kokën ulur punuam gjithë sezonin dhe në fund ja arritëm pa shumë. Kjo mund të jetë një nga sekretet e Gnatës, pra me kokën ulur, se duket sikur ka qenë decisive. Po pra, dhe cilësia, padje, po edhe Vllaznia ka cilësi, nuk është se nuk ka cilësi Vllaznia. Mori dy lojtarë shumë të mirë, pse krahason ti që të sulmosin në Gnatës. Ja mund të bëj. Ai ka po 12 gola për 2 muaj, 3 muaj. Nuk jam specialiste e fushës, por nuk mund të thuash që Vllaznia s'ka cilësi. Ai ka pas cilësinë. E ka patur cilësi. Nuk është ekip cilësor Vllaznia. Unë e ka patur, jo, nuk më them, po e ka patur cilësi sepse ka qenë deri, po të them deri nga janari mund të ka qenë
Momentin që pati lëkundja e trajnerit, unë mendoj që... Mbas janarit pritej edhe më shumë referat. Po pritej edhe më shumë, po pra. Vaznia që me Bërdaric, akoma ka ndërtuar skuadrë, nuk ka gjeti Sulmos bomber që të bëjë golin. Ore, po nuk... Po nuk bëri markator që të keqë Sulmos, që të shënon patën 15 gola, 16 gola, 20 gola në kampionat, nuk mund të ecësh. Po mor Latifi, Latifi nuk është Sulmos, më ai mund edhe dëmtimi i Malës për shkak të Egnatia ka marrë Tirana iku Xhixha ka Hasan. Egnatia mori Duamenën që ka shënuar 11-12 gola vetëm për fazën e dytë të kampionatit. Që nga janari. Tani një skuadër, po spati një Sulmos që që të bëj, të prodhoj gola. 15 deri 20 gola, nuk pretendon të bëjë. U besua te Balaj në fakt. Megjithatë, me që përmendem Malën, ka një statistikë shumë interesante. Ka mbrojtjen e mirë Egnatia, jo vetëm Sulfi. Po mua, jo ka mbrojtjen më të mirë kampionat. Ka mbrojtjen më të mirë. Egnatia po të përmirësuar. Duro, duro, i kemi komplimentat më fort. Nuk ka mbrojtjen e qendrës ka probleme Egnatia, ne kam thënë. Po. Me Malën në ekip, Vllaznia ka një mesatare pikësh 1.76. Pa Malën e ka më pak se 1 pikë për ndeshje. Pra? Kështu që është një mungesë vërtet shumë e rëndësishme, mungesa e malës, e sa të malës. Nuk po flas për, un po flas për një sulmues tipik që shnon çdo ndeshje. E kuptova unë atë, po. Nuk po flas për skuadrën e Latifit, një pjesë më të madhe se zonë ka një gjë. Një lojtar punëtor e gjen çdo skuadër ka, 1-2 ka punëtor që janë bëj kilometra. Un do një lojtar që një ekip që kapi majat e do një që të realizojë çdo ndeshje. Po, po. Je shumë i qartë. Ne dua të pyes. Atë kainën. Do cilësi do të thonë. Pas gjithkohës, nuk është se kanë përdorë atë kainën. Po s'është lojtar që nxjerr nga situata. Po pse profesor, a luajti vjet, ai luajti shumë mirë vjet te Kastrioti. Sa gola ka bërë gjithsej? Te Kastrioti ishte vetëmtar çdo neshje. Po sa gola ka bërë gjithsej? Shiko, ajo që thot, ajo që thot Muça. 15-20 gola në kampionat. E tregojnë statistikat që dy shënuesit më të mirë të Vllaznisë janë dy mesfushor, është Marku dhe Jonuzi. Kanë në grumë është rezervë. Saktë. Gjithatë. Duke qenë se ishte pikërisht kjo ndeshje që u transmetua drejt për drejtë në RTS Sport, edhe sigurisht në koment ishte Kristo Thomak, kam ndonjë gjë që ndoshta vure re dhe gjatë komentit që mund ta diskutonim në studio për të evidentuar. Kjo ishte profesor Muça e përmendi, pra ndryshimi i formacioneve tek Partizani dhe ndryshimi shpesh të skuadrës duket sikur ka ndikuar. Patjetër që ka ndikuar. Patjetër. Është lojtar që po të shndonë gol. Po, po. Patjetër, megjithatë Partizani për sa i përket sulmit referuar këtij kampionati që po flasim është, më thon 52 gola ka Tirana, 50 ka Partizani, që janë skuadrat më mirë se kampionatet shkuara. Ju janë larguar Sulmues golashnu siç ishte Xhixha dhe Skuka dhe prap janë këto skuadrat që kanë shënuar më shumë në këtë kampionat. Pa. Un do ta theksoj edhe një herë, kemi thënë edhe herë të tjera që problemin e shikojnë në mbrojtje tek Partizani dhe se si futet skuadra në panik që pson, jo vetëm golin reparti mbrojtjes, por ndoshta edhe këto lëvizje të herpashershme. Dhe Partizani ka psuar 36 gola në këtë kampionat. Shumë. Kur e mora vesh që do ishte Vrapi në studio pash një statistikë të sezonit 2014-2015 që Vrapi ka qenë në qendër të mbrojtjes me Partizanin. Sa gola keni psuar atë 12? Jo, 24 gola kanë psuar. 24? Po, atë kampionat. Por kanë patur dhe një rekord ndeshjesh ku nuk kanë psuar 13 ndeshje pa ngër gol. Po, ajo po, rekordi. Po ka qenë po, me personal shpëtimi kemi qenë atëherë me Cuculin, Fezullau, Ramani edhe unë, katër veta. Se u bëm si nga Vlora. Dhe, edhe Sulmuesi që të rinjë qëshin po është 13. 13? Edhe flamurtari, dhe flamurtari... Po, në Vlorë ka qënë ndeshja, kur është flamurtari e ka prish atë rekordin, që umë me flamurtari. Gjithë të qërë se nga të dryni në gjithë kjo në përpavijet. Jo, Gerdi nuk e di tani, po, në perceptimin tim, një mbrojtje solide me 4 lojtarë, që luajnë shpesh në kemi parë dhe trajner të mdhenjë, historikët e tyre që kam patru 4 lojtarë besnik në mbrojtje, që lëvizin një herësh, që si soliditet në mbrojtje, që ekipit që luan për tipit duhet. Më fal, ka luajtur me Telushin që është improvizuar mbrojtje. Pikërisht, Telushi nuk është mbrojtje. Që është një ndeshje. Po ne shikoj prekën në derbi mos të luaj. Ai Bitri që është prap. Ka ik Bitri që do të zvendçohet, më thënë nuk e dim kush është. Ka ik Bitri që është ajo që do presoj. Bitri që ka ikur që do të qendron mbrojt me gjithë tiparat e dhura. Tani vjen Telushi. Megjithatë edhe me Bitri ka improvisuar. Ja, Musta duhet ta mbaj. Mirë, më prapë është mbrojt qendre që tani bën ato gabime që mund të bëjë njëri. Jam dakord. Ai gabim që u bë me derbi. Edhe më tonë që shikonin fal, që shikoni lojtar që ka potencial. Matondo nuk ka sens taktik. Shive me ndeshin që ka kapsuar gol, ku është Matondo? Ka qenë shumë. Matondo është lojtari 1 minutë. Pra ta si skuadër, vetëm në partin mbrojtjes, dakor. Po të ishte Matondo në pozicionin e vet. Nuk gjundej. Nuk atë gol, sepse siç është Aleksi. Aleksi nuk lëviz, është mesfushori i mbrojtjes quhet.
Ai ești lojtar që luan mbrojtje, është integruar me mbrojtjen. Nuk del edhe në sulme dhe mbrojtje. Nuk del Aleksi shkon si del Maton. Ka detyra të qarta. Maton do del nga detyrat. Prandaj ai ka shumë potencial si lojtar. Del nga detyrat më. Ore, detyra ti është tri përpara mbrojtjes. Në momentin e golit që ka bërë Deliu gol, Maton ka qenë në vijë ansore. Te golin në derbi. Nga Udi ka qenë në ulta ansore dhe shprëngul. Po ajo pra është një rast, është godet një rast po tum kampionat. Po them si sens taktik, prandaj psohen golet e Partizanit. Për ta mbyllur gjë. Jo, tek te Matondo më që përmendi sepse do thosha diçka për vllaznin, po për Matondo profesor. Po thuaj për vllaznin. Ka qen ka pas me probleme muskulare dhe ka brin sforca të ndeshjes pikërisht ndaj. Aq më keq, duhet të rindet aty mos e di. Nëse ka lojtar që flasin për derbin, nuk e po flasin potencialin. Po për derbin pas po flasin potencial. Sforca nuk e bën të humbi pozicionin tani. Ore, ai është lojtar që ka pas muskulare. Bën më shumë se duhet. Domethënë duke pasur tërheqje muskulare ka humbur shtesë të lidhje ka. Ka çan lidhje ka. Probleme, nuk ka qen 100% i freskët fizikisht. Jo, nuk shkon dot në kornë dhurt të kornë, nuk po shkon duke po flasë si sens taktik po flas, nuk po flas si i dëm ai mund të rritë në pozicion që ta kontrolloj atë pozicion aty. E zbuloj atë zonë. Jemi dakord. E zbuloj zonën. Ka qenë lojtari i filtrit. Lojtari i filtrit më i mirë shumë. Dy fjali për vllaznin se të shkojmë tek Moviola. Për mua vazhdon akoma diskutimi që bëjmë çdo javë që është problem sistemi loje. Pse mos të luajë dhe vllaznia siç Loz Mba dhe Da Silva, siç e bën Partizani, të Loz kur futet Ardit Hoxhaj, të luajë afër Balajt. Pse do të jetë njëri në skel, tjetri në centrale? Dhe njëri tek kalitroj. Njëri në kume ose në çole, do. Me çole kujdes. Klajdi. Me çole kujdes. Ja çolja. Atëre ne do të flisim më shumë për derbin sa për të ndeshje. Derbi ka decizive. 5 ditë që kanë mbaruar. Po jo, është ndeshje decizive, kjo është ndeshje decizive, është folur e stërfolur faktikisht nuk ishte në transmetim për shkak të programacionit, kështu që jo, ai ishte ndeshje vitit. Florian Lata, gjyqtari kryesor, i ndihmuar nga Beqiraj në dhomën e teknologjisë. Për të përgëzuar ekipi arbitrave, nuk ka pasur asnjë rast për Moviol. Vlen të theksohet Hygerta se në këtë takim nuk është nxjerr asnjë karton i verdh, pra kanë qenë shumë fair play. Dhe un kam gjykuar disa ndeshje të këtyre dy ekipeve me njëra tjetrën dhe në dy prej tyre nuk kam nxjerr karton të verdh fare. Kështu që shumë ndeshje midis Partizanit dhe Vllaznis ka një fair play midis futbollistëve dhe dalin pa kartona. Është dhënë kartoni vetë kur kanë mbaruar ndeshja për protest. Për protest, po në fush nuk ka pasur karton fare. Mirë. Super. Ndërkohë do të shkojmë tek kronikat e tjera, do të ndjekim fitoren e Egnatës, e cila mund Erzeni dhe siguron edhe matematikisht pjesëmarrjen në Conference League. Ndërkohë Teuta fiton me Kastriotin dhe shpëton matematikisht. Ndërkohë që 101 minutat e luajtura në Ballsh mes Bylisit dhe Kuksit janë mbyllur 1-1. Ndjekim kronikën nga kolegu Elban Hasani, themi të diskutojmë. Egnatia shkruan historinë pas fitores 3-2 ndaj Erzenit dhe tani është zyrtarisht pjesë e kupave të Evropës. Skuadra e një qyteti të vogël si Rogozhina tregoi ambicie të mëdha në këtë sezon dhe veç Evropës është në finalen e Kupës së Shqipërisë. Dy vite në elitën e futbollit shqiptar dhe gjithçka shpërblehet me këtë arritje, që pakush mund ta besonte sidomos me atë situatë që ishte në fillimin e këtij edicioni. Padyshim merita është e të gjithëve, me në krye presidentin Demrozi, i cili ka investuar jo pak për këtë skuadër. Një ekip i ndërtuar nga Edlir Tetova, i formatuar nga shpëtim durë në muajin janar dhe i udhëhequr po nga Tetova në drejtim për arritjen e objektivit. Ndeshja ndaj Erzenit ishte ajo që vullosi matematikisht Evropën për skuadrën Rogozhinës, e cila kishte javë që ishte drejt kësaj rrugë. Me emra si Duamene në bord, gjërat bëhen edhe më të thjeshta. Pianizi ishte lëvizja më goditur e muajit janar. 27 vjeçari hapi serinë e golave në ndeshjen ndaj Erzenit. Ndërsa tregoi cilësitë e një goleadori në rrjetën e dytë të kësaj përballje duke shkuar edhe në 11 gola sezonal. Erzeni provoi ta prishte qetësinë e vendosve duke rrezikuar me Nonaton dhe Ademin, por nuk arriti të shënonte në fraksionin e parë. Gabim të cilin e bën edhe lojtarët vendas për të gjetur golin e tretë në gjysmën e ndeshjes. Erzeni hapi takimin pas fushimit me një ish si Ademi. Egnatia reagoi më një herë dhe përsinë dy golave vendosi Emiliano Musta në zhvillimin e një goditje nga këndi. Erzeni nuk hoqi dorë dhe kërkoi sërish të rihapte sfidën, gjë të cilën e bëri 7 minuta nga fundi me Nonaton, që pas një rrëmuje në zonë arriti të shkurtonte shifrat. Minutat e mbetura nuk sollën asgjë, dhe vëshëllima e Eugene Jaes për përfundimin e ndeshjes nisi fesën tek vendasi, të cilët tani mendjen e kanë tek fitimi i trofeut të parë në historinë e tyre.
Teuta merr një fitore të çmuar dhe mban gjatë shpresat për të zënë vendin e katërt të renditjes pas suksesit 1-0 në shtëpi për Ballkastriot. Një ndeshje zgjidhur që nga tuneli për skuadrën e Edi Martinit. Beqja ishte ai që shënoi golin në minutën e 3 të sfidës, duke i bërë gjërat më të lehta për vijimsin. Brigjetarët treguan me shumë siguri dhe ndeshjen e dërguan në ujrat e tyre, duke mos e lejuar Kastriotit të bënte dëm në anët e qirkos në fraksionin e parë. Edhe fraksioni i dytë kishte të njëjtën melodi. Madje Dursakët kishin mundësi për të gjetur golin e qetësisë, por shpërdoruan duke bërë që gjithçka të mbyllej me shifrat 1-0. Teuta ngjitet në kuotën e 45 pikëve, një më pak se Vllaznia e vendit të katërt. Matematika i mban akoma në lojë, por pas kësaj humbje Kastrioti është me një këmbë në kategorinë e parë. Bylis Kuksi, një përballje e çmendur nga Dush Muça, por që në fund i dha skuadrave nga një pikë në barazimin 1-1. Ndeshja kishte një dominim të lehtë të vendasve që nga fillimi i saj dhe deri në përfundim. Bylis i vuajti jo pak, por tregoi se nuk e meriton pozicionin që ka në tabelën e klasifikimit. Skuadra shensoi luajti me një lojtar më pak nga minuta 53, kur një veprim antisportiv i Santosit detyroi kryesorin Alla t'i tregonte kartonin e kuq, pas sinjalizimit të varit për ta parë atë gjestë brazilianit. Bylisi nuk hoqi dorë për të marrë maksimumin nga kjo sfidë dhe ja doli duke gjetur rrugën e rjetës me anë të zgurës nga pika e bardhë e penaltisë. Mëngjerashi finalizoi një 11 metrash të fituar nga lejthia. Festa e pogradicarit u ndëshkua me karton të verdh fillimisht, ndërsa më pas ofendimi ndaj kundështarit bën që kryesori Alla t'i tregonte kartonin e dytë të verdhë dhe të largonte me karton të kuq nga fusha. Bylisi provoi të mbronte fitoren, por fati nuk ishte në anët e tyre. Kaçori ndali me dorë një goditje të kundërshtarëve që për kryesorin ishte faull jashtë zone. Vari sinjalizoi Allën për të parë atë moment, që rezultoi të ishte brenda zonës dhe vendimi ndryshoi në 11 metrash për Kuksin. Taipi u tregua i sakt duke vendosur baraspeshën dhe shifrat përfundimtare të takimit në 1-1. Bylisi mbetet në vendin e parafundit të superiores me 2 pikë më pak se Erzeni, një vendi më lart. Nga ana tjetër, Kuksi gjendet në vendin e 7 me 1 pikë larg zonës së ftohtë. Kthehemi përsëri në transmetim të drejtë për drejtë, do ta nisim nga fitoria e Egnatias ndaj Erzenit. Nuk mund ta falte këtë ndeshje Egnatia, apo jo, sepse ishte në një farë mënyrë edhe kurorëzimi gjithë punës edhe lodhjes që kanë bërë një sezon të tërë. Natyrisht, duke fituar ndeshjen, duke respekton dhe veten, respekton punën tënde që ke bërë për gati një sezon. S'mund ta lësh deri në ditën e fundit kualifikimin. Nëpër Kupën e Evropës. Me atë fitore, Egnatia e stampoi domethënë atë objektivin kryesor që ka dhe është më e qetë tani për ndeshjet e tjera, me fut edhe lojtarë që kanë luajtur më pak, edhe përgatit skuadrën për finalin që ka, është normale, sepse tani është ekipin presion edhe ndeshjet e fundit. Prandaj bëri detyrën, bëri ndeshje që Egnatia ndryshoi shumë mbas janar, domethënë. Me marrjen e sulmuesit kryesor që ka, edhe sepse ai as i sulmuesi i jep edhe optimizëm skuadrës, ku skuadra ka i lojtar që shkon topi aty dhe godet, shnon. Bilesu në disa herë kam qenë kritik kur shikoja Duamelin që lutë mbas sulmuesit, lushin të dy. Domthonë që e largoje nga porta, është një lojtar që ai është i ndërtuar për të goditur portën. Ka shumë element të një sulmuesi tipik, është inteligjent, ditë lëvizi, por duhet të jetë gjithmonë afër portës. Kur e largon nga porta, humb cilësinë. Ai ka atë inteligjencë dhe mërtomi i shërben sulmuesit kryesor. Por problemi është që shnoi. Dhe ai, sa që ka luajtur aty, ka shnuar. Pothuajse ka shnuar 11-12 gola vetëm këtë fazë. Po, që nga janari. Po, ishte që në fillim, aty i bite projeksionit, ti kishte kaluar 20 gola. 20, mbi 20. Do i kishte kaluar se s'bën 20 gola. Mi, shënojnë Duamena pikërisht edhe Musa që kemi në studio, por Kasa duhet sikur nuk është ai javë të shkuara, Gerdi. Nuk e di, ka pasur një dëmtim, një që mungoi një ndeshje dy. Po, ka pasur një dëmtim, po duhet mos harrojmë që Kasa është vetëm 21 vjeç, edhe kur erdhi në fillim të asnjë nuk e njihte, edhe kundërshtarët nuk e njihnin. 21 vjeç. Po, Kasa është 21 vjeç. Po, po. Po është. Kështu që ai ka të ardhmen përpara dhe është. Ska qenë dësia. Është një lojtar. Jo, Italia i ska, jo. Ati ju ka dashur vetëm të luaj. Ai për mua vetëm të luaj. Për potencial të jashtëzakonshëm. Ai 2 vjet, nëse ka më në kokë, edhe është mjaft profesionist me kokën poshtë, punon, është edukuar në Itali, çdo i thotë.
Të shëritu ka dal nga akademia parë. Ju ka dashur vetëm minuta, vetëm Ignatia. Rezultatet e mira i kanë rritur autoestimën. Edhe këta, se edhe këta kanë pasur në subkonsciencën e tyre nuk është se kanë qenë të bindur që ne kemi ne jemi sepse duke pas parasysh dhe skuadrat që kanë vite që luftojnë për kreun, që Vllaznia, Partizani, Tirana, Teuta. Por u ndërgjegjësuan me rezultat ja pas jave dhe lëvizje që për mua ka rezultuar e drejt rikthimi i teknikut që ka ndërtuar skuadrën. Pamërsisht u rikthyen në pozicion e drejtorit, pastaj mori direkt. Unë e komplimentova teknikun jam në kaluar, por këtë javë po shikoja disa lëvizje në pankin dhe unë jam i teorisë që tekniku imponohet skuadrës me dije, jo me statusin e teknikut, se jam unë jam trajneri dhe do të dëgjoni mua se unë jam trajneri. Por imponohet me dije dhe pra, shpjegon pse dhe u vete mesazhi sportistëve, domethënë e fiton autoritetin nëpërmjet Emiliano? Nëpërmjet potencialit të tij. Dhe mua nga jashtë nuk e njoh personalisht, çuditërisht është personi lojtar, është personazh që ka luajtur futboll dhe nuk e njoh, nuk e kam njohur. Ti jam sinqert fare. As kam kontakt, as kem çapësie. Ka dalë kampion me Elbasanin në bursë. Nuk e njoh, pra nuk e kam ndjekur. Do të kemi të diferencë të moshë, të breza ndryshëm. Kam rëz. Por më ka bërë përshtypje që skuadra i përgjigjet. Është një trajner që gëzon respektin e gjithë futbollistëve dhe është tjetër respekti jo, për prizmin human dhe tjetra jo vetëm, në prizmin teknik. Jo vetëm në aspektin human, mua, edhe në aspektin. Nga jashtë më vjen mesazhi që skuadra i përgjigjet sepse beson tek potenciali i tij. Ja pra ta thot ai që është pjesë e skuadrës, mos flasim me hipoteza. Që ai e ka ndërtuar ekipin që nga fillimi, kemi filluar fazë paraqitore nga ekipet e para, kemi qëndruar i muaj në orë Maqedonisë dhe ai e një ekipin me rënje dhe mball, po i thonë, edhe e di çdo pikat e forta apo të dobta dhe prandaj thashë që ekipi e respekton shumë sepse e dim që shkojmë verbërisht, ku ai thotë që duhet kështu edhe normalisht ekipi e ndjek, e beson tek. Mirë, të bisedojmë pak edhe me Emiliano me që e kemi në studio, tani jeni, keni siguruar pjesëmarrjen në Europë në Conference League. Jeni në finale të kupës, pra një ndeshje larg edhe një trofeu për këtë sezon. Po ka patur në një moment që ndoshta e keni dyshuar gjithë këtë sukses të këtij sezoni? Si çdo ekip edhe ne kemi kaluar ato vështirësitë jona, ka pasur një moment, do thoja, përpara ndeshjes me Laçin, në Laç, që ekipi kishte 5-6 javë, kishim një ngërç 7 javë, do thoya, kemi pasur 5 barazime, humbje. Ekipi kishte një ngërxhë, po shkonte ekipi për poshtë, po bënë lojën e mirë. Edhe lojën e mirë, po vinë rezultatet. Po vinë rezultatet dhe vendosëm unë edhe Malota, më shumë që iniciatori si jetë më të vjetër që jemi në ekip, që ta mbledhim ekipin pas stafin, pas kënd, dolëm, biseduam me njëri tjetrin, që po bëjmë diçka shumë mirë, po që është problemi, ku është ngërçi. Mbas është edhe rastësi, po që pas asaj darke që u mblodh gjithë ekipi, filluan rezultate mira, edhe na u rikthye ai besimi dhe pastaj pjesa tjetër, siç edhe ju e thatë profesori, tha që erdhi dhe Duamena që dhe Kasa. Po pra, pikërisht, Egnatia është një ekip i ndërtuar mirë që në fillim, megjithatë ishte një bonus shumë i mirë edhe blerjet e janarit, po, që kanë qenë kanë dalë cilësore dhe besoj që po ta kishim Duamenën sepse po flasim për lojtar tani se nuk dua të përmend vetëm lojtar sepse ekipi është i gjithë, jemi gjithë aty. Por që është lojtar që tregojnë faktet edhe bën diferencën, po ta kishim që në ver mbase do të them pa frikë që do luftonim për kampion. Pra Duame, po mos ishte Duamena, thua ti, nuk ishte në këtë pozicion. Unë kam qenë trajner, kam pas për shumë Fortuzin, u futsha me 1-0 në lojë. Qartë. Prandaj po ta them që lojtarët cilësorë edhe bën golin jep tjetër frymë skuadrës. Po edhe këtë ndeshje ishte ndeshje 1-0 që sa shkëndijë në fush. Fakti konkret profesor ishte kush ishte? Momenti që erdhi Duamena, po. Këto edhe këto sigur s'ka kishte një frymëmarrje që në momentin që merrte topin. Pikë referimi, po. Gjysma stadiumit drejt gati me kostum. Vetë dy herë për të në Shkodër. Ai e rrap dy herë vet. Tani këta nuk diskuton që është lojë skuadre. Patjetër gjithë skuadra. Po ke një lojtar që ta dita çon topin në rrjet. Është pikë referimi për. Është pikë referimi tek skuadra. Pastaj nuk është vetëm Duamena, ose ka edhe brazilianë që i kanë që janë të janë lidhur dakord ka ikiste edhe ata ikiste përpara por kur erdhi Duamena ndryshë skuadra arriti objektivet shkojmë në finale të kupës dolin kupën e Evropës edhe mund fitojnë edhe me Tiranën ishte rasti që ja morën të ndeshje sepse këta ishin
E këtë rezultatin, po... Ata po tregon një farë, edhe Musta, pjesën e ngërqe, që në momentin... Se ka qene momentin, luj mirë, shumë mirë me Tirana, Tirana fiton dhe 2-1. Luj shumë mirë... Andaj dhe të derbi, po marë derbi në Partizan, për shumë, ku është derbi, lojtarët që janë cilësorë, bëjnë diferencën, e dhe, a i që ka eksperiencë, unë për shumë, po t'isha trajnjere, unë hotin në të ndeshje e kishën 11-ën. Sepse në derbi ka presion, lojtarët që ka eksperiencë, luan, Tirana vetëm nga eksperienca e përballoi ndeshjen, se ishte 50% e skuadrës. Partizani ishte, domthonë, stafi Partizani tregua frikacak për mua. Luajti me 2 sulmues, do luajmë me 4 me Tiranën. Tirana ishte kishte katastrofë atë ditë. Nuk e sulmoi. Pati frikë Tirana ku Tirana s'kishte sulmues. Luajti me 5 mbrojtësa. Tirana s'kishte sulmues, luajti me 5 mbrojtësa. Jo me 3, me 5. Se kishte 3 sepse unë drojnë edhe Magjet i qy mbrojtës, nuk e qy, sa po po ato dy, po të kem Mustën krah, nuk e qy mbrojtës. E qy lojtar me sushos në Mus. Po po të kem drojnë atë qy mbrojtës. Domethënë ekipi duhet të ketë duhet të ketë optimizëm, duhet të ketë. Ajo është neshja e vitit të Partizanit. Po nuk trajneri duhet të transmetoj fort, duhet të transmetoj besim. Jo të luajmë pa Carën, pa futim gjithë arsenalin që ke, një neshje ke. Qa ishte barazima për humbje? Leta humbje ne. A është finale, pa. Është finale. Luaj për fiton neshë, goditi që fitin Tiranë. Ndeshja sezonit. Pandaj po them që ka të bëj shumë dhe lojtari me eksperiencë, dhe lojtari me që ka... Po edhe fryma që jep trajneri. Po normalisht. Për të këthyër të kë trajneri, tani Egnati është drejtuar nga 2 trajnerë në këtë sezon. Pra e nisi Tetova, erdi Duro, u largua Duro, u rikthye Tetova. Do më thua shpak çfar ndryshimi kishin nga njëri tjetëri edhe qëfar, po themi, fryme i jepni skuadrës ose... Tani... 100% ndryshojnë drejtë. Ndryshojnë se shatë përshorë i 100%, po përsor të Tova është i trajnjer energjik. Djali ri ka ide të tjerë për futbolin, punon shumë, është detajist. Pasaj, përsor Duran komponuar në shumë ekipe me përsor Duran, gati 5 vite. Është trajnjer autoritar, dita mbledhi ekipin, që pasardës të përsor Durës, ekipi jonë filloj të pëson të shumë pak gola. Edhe, do më thëmë, me përsor Durën në erdi e momenti që ekipin base në atë moment kishe nevojë për përsor Durën, sepse përveç lojërave të mira, s'kishim rezultate, na duheshin rezultate. Pasaj për pjesën që i ku përsor Durën, erdi përsëri, përsor Tetova, nuk mund të flasën se s'janë. Ushtu edhe kjo pjesa tjetër pastaj, edhe sot jeni këtu ku jeni. Shënë trajnjeri nga trajnjeri, se sot i kërkosh. Po shënë trajnjeri, me që e kanë drejtuar ekipin në të njëti, bërë një sezonit. Nuk ka trajnjeri të mirë dhe të keqë, ka trajnjeri që ka rezultatet, të trajnjeri që ka rezultatet, për mu. Nuk ka trajnjeri të mirë dhe keqë, gjithë punojnë. Êshtë trajnjeri që ka rezultatet e trajnjeri që ka rezultatet. Ose... Po kjo nuk bën diferencë mira apo i keq? Po diferenca kjo është pra vjen një trajner që ti mendon që so ai ta frikacaku që the pak më parë. Si? Ai frikacaku që the pak më parë. Si, çfarë trajneri është, mira apo i keq? Ore, frikacak ta nuk është i keq, frikacak. Po ta fitonte atë ndeshje, do ishte mbi. Mirë, çka trajneri që s'ka rezultat atë. Jo, gjithë është problemi, si puna derbi që profesori e prego pak më përpara që ata që ka lojtar cilësor, po ka lojtar edhe që duhet të vrapojnë. Tashi, me që përsor shpëtimi e ka vërtetu që gjithmonë ka qënë me eksperiencë të madhe, ka ditë menagjoj edhe e ka të regu veden që edhe ku ka shku përshu. Dërshoj ekipi, kur edhe shpëtimi, dërshoj ekipi. Më thonë drejten e ekipi, më zlovë, dërshoj. Në momentin kur u rikëthy... Në një teknikut është një episod prapë kundër. Në momentin kur u rikëthy përsëri përsor të tova, sepse ishte aji që e nisi e ndërtoj, është aji që bëri dhe për zgjedhjet e veta, jo të gjithë besun tek për zgjedhjet që bën, edhe unë them që aji ka bërë një punë. Largua dhe herët e Tova. Po pra, po do më thënë... Nuk e qunë dherën fund. Në momenti kër u rikëthy prap, ishte që aji e tregoj vete dhe njerë që punë ati që kishe fillu, ju shpërbly edhe me përfundimin e kampionatit. Dy neqët që edhe në tokë ishte kukësi me balqen. Mund, dy neqët brënda. Në fillim sezonit do të thuaj se duamenën e mori shpëtimi, kasën e mori shpëtimi. Po pra, po për t'i dhënë edhe ekipin e rregulloi. Mi pra mi, për sot shpëtimi mund t'i ketë marrë, po gjithë bordi ka qenë se edhe ky ka qenë se ka qenë drejtori ku ka qenë shpëtimi. Jo do të thoja që në fillim sezonit ishin shumë skeptik për pjesën e Egnatia, se edhe lojtarët për të bërë zgjedhje, personalisht edhe un kam qenë në dyshim sepse po shkoja në një ekip të ri që një vit më parë shpëtoi ndeshje play-out, edhe ishin në shumë pikë pyetje në kokë, jo vetëm unë, po shumë lojtarë, po pastaj u bëm 3-4 lojtarë me eksperiencë, Sherri, Malota, gjithë që
po na bindin, po na ngrodhin që drejtuesit që ne kemi një plan konkret edhe duhet të bëjmë diçka shumë mirë. Ato thua që këtë vit që vjen, kur ke rezultatet mira dhe ke shkuar edhe në Europë, edhe është më lehtë për të ofruar lojtarë të tjerë, sepse tani patjetër që po. Patjetër ke një histori suksesi, patjetër që. Ashtu ka bërë profesor Çimi atë në 2010 në Skënderbeun. Skënderbeu ishte duke rënë, e uri ngrit Skënderbeu pastaj që doli 6 herë kampion. Apo jo profesor? Do punë, do kone vete, shiko, duhet menaxhosh edhe rezultatin e mirë. Për shumë, Bagdadi ka bërë rezultat mirë, po duhet menaxhohet mirë, duhet me upa me shumë profesionalizëm kjo punë. Çaj mungon këta Ignatis? Çaj mungon të bomben? Që të bësh një ekip që të taqosh në elitë, për kampion? Po, pa tjetë. Sepse ti mund të marri kjo euforia e kësaj dole aktore. E para është një që të ruajnë grupin ndryshën nga skuadrat tona që kur dalin kupat e Evropës fillojnë me kato. Pasta fillojnë lëshojnë. Pra atë që tha Emiliano Krasi, me vitin e kaluar, Ignatia ka bërë një përmirësim të jashtë zakonshëm. Dhe të da bëja këtë pyetje në fakt. Është plus 18 pik nga kampionati i kaluar në këtë kampionat. Është Partizani që ka bërë përmirësimin e dytë më të mirë është me 9 pikë më shumë se sa kampionati i kaluar, është minus 10 Tirana, është minus 19 është Laçi. Krahasuar kampionatin e kaluar. Por dhe faza e parë me fazën e dytë, unë kujtoj kur kemi qenë me Ylli Agën që kishim disa tabela para disa emisionesh, Ignatia na rezultonte ekipi që qëndronte konstant në ritje. Saktë, po. 26 pikët e gjysmës së kampionatit, tani janë 52 që do të thotë dy ndeshje më herët kanë marrë të njëjtat pikë dhe kanë siguruar kështu për Evropën. Domethënë kanë është një skuadër që vjen në ritje në përmirësim e sipër. Me që Musta e kujtoj, mua më kujtohet ndeshja e parë në Laç, e fazës parë, me sa kujtoj unë është ndeshja e tretë në kalendar që këta luajnë me Laçin. Kam qenë në Laç sepse ne transmetonim ndeshjen. Kishim 0 pikë. Dhe ishim me dy humbje. Kishin luajtur me Partizanin dhe Tiranën, kishin dy humbje dhe kishin një presion të jashtëzakonshëm presidenti Demrozi, që do të thënë, i shfaqte ato ambicjet e ti në mënyrë të jashtëzakonshme, patëm dhe një diskutim aty, tetova që shikonte ambicjen e presidentit dhe ishte në një presion të jashtëzakonshëm. Nuk po e them se sa cigare ka pirë në fund të ndeshjes, dhe ndoshta shërimi vjen nga Laçi, sepse dha të ndeshje kanë fituar në Laç, që filluan pastaj atë rrugtimin e tyre shumë interesant. Laçi dhe Vllaznia kanë qenë dy ekipet që, si të themi, ne në kokën tonë kishim që do kemi Luftën ose edhe Kuksi, pasi ishin ekipe që gjatë gjithë kohës shkojnë në Europë. Pasaj kur pam që me Laçin dhe Vllaznin kemi pasur shumë fitore, biles Vllaznia vetëm një gol në ka shënuar në ndeshjen e kupës në sekondat e fundit me Hoxhën. Filloi dhe ekipi besoi që përse mos tentojnë për më shumë. Se mos synojmë më larg, se duhet të kemi frikë. Megjithatë nuk është vetëm investimi, se duhet të endri. Do të thënë vërtet është bërë një investim vërtet shumë i mirë, por patjetër ka edhe mendim, se kemi parë edhe histori të tjera, po themi që ka patur shumë investim, po ndoshta nuk ka qenë përzgjedhja e duhur e stafet për të patur sukses. Kishim Dinamo për shembull vitin e kaluar, ndërkohë që me Ignatia nuk ka ndodhur kështu. Ka një lloj komportimi, pra shkojnë paralela. Lojtarët, bërthama e lojtarëve dhe lojtarët e afruar do të jenë gjithmonë sinkron edhe me, sepse dije që fakti kryesor tek ecuria e ekipit janë edhe korrekësia që ka presidenti. Pa diskutim. Qofse presidenti është korrekt, unë mendoj që çdo gjë të shkon, sepse duke qenë që shumica janë lojtarë profesionist, po të them që është diçka që jo shumë herë ne e shikojmë për shumë se ka ato gërçet ekipi, i kemi kalu vetë ato probleme. Do të Endri të shtuaj që jam pjesë e familjes aty dhe e di që gjithë karrierën time që luaj, është era pa që ti mund të jesh që jemi kaq korrekt edhe kaq qetë nga ana financiare. Prandaj po flasim me këtë. Kjo është gjë shumë e madhe Emiliano. Shumë po shumë e madhe. Është diçka e vërtet, prandaj duhet më përgëzu këto lloj njerëz që janë, domethënë që janë korrekt, edhe frutet e korrektësisë këtyre njerëzve. Po, edhe mënyra se si e perceptojnë këta, sepse edhe Dinamo vjet ishte shumë korrekte me pagesat. Është dhe mënyra se si këta e perceptojnë dhe e përcjellin fushën e lojës, është dhe meritë e lojtarëve. Pikërisht, edhe stafi i përzgjedhur siç duhet. Ka dhe një element të fundit që dua ta konsumoj me Emiliano, sepse përveç shtubinës që kemi patur diku nga fillimi, sa herë kontaktoni me Ignatian, asnjë lojtar nuk dilte nëpër studio televizive. Domethën Emiliano më në fund kur më tha sot po do vi, ishte wow, më në fund. Do të kemi një lojtar. U arritën objektivat tash. Pikërisht, pra u arritëm. Dhe kjo është një element shumë i mirë sepse nuk e kanë lejuar lojtarët pra që të kalojnë në eufori me medalje, me deklarata dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Pak më parë
nuk është se kemi pas shumë lojtar me eksperiencë, kemi shumë lojtar të huaj, edhe djemë të ri, edhe klubi ka vendosur që më shumë lojtar që dilin e media, ka qenë Malota, Sherry, ose unë, sepse jemi dhe shqiptar, edhe e dim realitetin si ndodhë Shqipëri, sepse ndo një herë të merë koka erë, kur thonë, ku fillon shumë në për studio. Që se ti tani vonë keni filluar të dilni, a? Se të dalin dhe të tujtë është, se kanë kam... Do fillon... Nuk lejo, asë të dalin dhe një ka dhe i regullë. Po, ka qenë iftuar. Ka dhe i regullë. E ne, ka qenë erdi. Emiliano, këtë vit? Këtë vit, jo, unë se mbajmë, tu të ne, jo. Ka qenë një fillim. Ka qenë fillim. Ka qenë regullë. Në fillim, do shte... Me lejë, me lejë, me lejë. Mirë, e njësët projektin dhe po e mbyllë projektin. Ka i regullë të rinë. Mirë. Mund shkoj të zë njëri. Mirë, Klajdi pa. Eugene Gjaja, arbitër kryesor, arbitri FIFA-s, indimuar nga Enea Jorgji, edhe kjo arbitri FIFA-s. Kemi pasur dy momente, është ka pretenduar skuadra Erzenit për fall të goli që ka shënuar Emiliano. Regjia ju lutem. Kemi pas një kërcim me kokë dhe ka pasur pretendime për fall në dëm të mbrojtësit të Erzenit, por nuk mendoj që kemi të bëjmë fall. Është vendimi drejt i gjyqtarit. Ja, vetëm një moment që se nuk e kemi pamjen dhe po flasim në ajër. Ky po çovim. Okej. Po pra. Ja, ky është momenti. Ka një vendosje të kraut në trupin e kundërshtarit nga ana e Musës, por nuk kemi të bëjmë faull me për mendimin tim. Kontakti është normal. Ja, është ky moment. Është vendosje e kraut përpara, por nuk kemi as goditje, as shtyrje, as tregje. Kështu që i drejt vendimi i gjyqtarit Xhaja për të akorduar gol. Por e mirë goditi me kokë, por mbrojtësi që është aty i hap rrugën gjatë për me dalë për jashtë. Ke porta. Mbrojtësi mendoj që ka pas frikë mos e prek topin me dorë mbase edhe. Ky është tregë komplet mrena. Ky është momenti i pa. Ai bën mirë po. Po më mirë, un po them që duhet më pas. Futbollisti mbrojtës ka pretenduar që është goditur në fytyrë, por dora nuk ka qenë fare në fytyrë. Nëse shikon do të shohë detaj, sepse un jam aktor i vet aty, edhe un kam kërkuar të çmarkohe. Dhe nëse shikon i detaj, lojtari që është Erzenin top, deri në momentin që shikon që po shkon topi në rrjet, pastaj fillon edhe kërkon faul, pasi e pa që topi shkoi gol, por që ka qenë thjesht i çmarkim nga ana. Simulim. Dakord jam që është simulim, por nuk mund ta vlerësoj gjyqtari fushës për simulim të rast, sepse vetëm pamjen e sistemit VAR, simulim ku ka rënë tokë që ka vënë dorën te turizmi. Po, pra, nuk është. I drejt vendimi për të akorduar gol. Gol i parë bën me kokë tim, kam përshtypjen? Ke bënë një tjetër? Këtë vit po, kam bërë, kam bërë. E bërë me kokë. Është pretenduar për 11 metër në këtë moment. Protagonist është prapë Emiliano. Pa. Nuk kemi të bëjmë edhe këtu me 11 metër, i drejt vendimi i gjyqtarit Xhaja, shumë pranë aksionit, kënd i shikimit shumë i mirë, nuk kemi as pengim, as gjë. Kështu që i drejt vendimi i gjyqtarit për këtë. E kemi marrë në, domethënë, në ndeshjen e dur Emiliano. Po. Të ftuar. Këto ishin raste e diskutueshme. Na kishim quajtur Emiliano, jo më vjollë. Rubrika Emiliano, jo më vjollë. Mirë, dua të të bëj edhe një pyetje Krista, sepse Erzeni nuk drejtohet më nga Kaplan, është drejtuar nga Deli Allisi. Po, pati një ndryshim të papritur, me thëmë drejtën, është pak e habiqme, nuk e di se sa mund të funksionoj për javët e fundit, së qëfar mund të sjellë, qoftë edhe një trajner jashtë zakonisht, i fort dhe i mirë, nuk e ka shkopin magjik që të ndryshoj diçka. Me gjitha ata e din punët e ambientit, ajo që vje tre dhe që u folë edhe për parandeshjes, ishte ndryshimi skemës, që këtë herë nuk luajti më me tre në prapa vje Erzeni, mund të ka qenë dhe kjo pjesë e diskutimit dhe është diskutuar, nuk kanë qenë të bindur drejtuesit se funksionon dhe më mirë me ato mungesa, me atë kontingent Erzeni ashtu. Mirë, shkojmë tek fitoria e Teutës. Në një farë mënyre, siguron, jo në një farë mënyre, po siguron matematikisht qëndrimin në superiore. Tani mund të synojë Evropën? Natyrisht, është afër. Është afër ka... Janë me tre pikë diferencë, të më të nga Vllaznia, Teuta, Laçi, 26, 25, 24. Do vendesë të ndeshin në fundit, se e më ndoj që këtë ndeshje ka me Ignatin, që është ka dalë nga... i ka rritë objektivat e Ignatin. Dhe Vllaznia lua me Laçi. Ignatia mund përdori edhe pjesën e lojtarëve që nuk kanë luajtur shumë, edhe mund të jetë ajo fituese dhe pasaj do jetë ndeshja e fundit decisive. Sepse edhe Vllaznia me Laçin, varet se do dalë Vllaznia me Laçin, ose do që dalë Teutës prapë, duhet përveç se tre pikësh me Ignatin nëse fiton, i duhet prapë pikë të marrë. Po s'mori pikë nuk del pastaj në po pra, e rrezikon. Sepse ka ndeshje me Partizanin në fund që ka shumë vështirë. Ignatia ka mendin te kupa tani mendoj për sa. Po them që me Ignatin, një ekip kur del nga objektivat, ka arrit objektivat, lunë tjetër i impenjim. Edhe më shumë
favorit është fitoj të utër. Varet shumë dhe se si do të dalë Pastaj Vllaznia me Laçin, nëse nuk unë besoj se do fitojë ndeshën. Se dhe Laçi nuk ka rinë dot në Kupat e Evropës. Sido që tjetë, është shumë brapa. Mendoj që Vllaznia me të utën do diskutojnë deri në fund. Vllaznia ka një ndeshje shumë të fortë, më duket. Varet se do të Luan me Bylysin javën e fundit me Bylysin. Nëse Bylysi ka dalë nga nga ka ka rën, Bylysi lumë Tiranën këtë javë, kështu që ka dhe shumë vështirë. Jo, se s'dje si del edhe Erzeni me një barazim Erzeni me Kuksin. Me Kuksin. Pra Bylysi është aty në lojë. Pa. Ndërkohë, Gerdi Kastrioti, të vetën dy javë nga fundi, duket që nuk kep shpirë, po do ta ketë besoj të vështirë për të parakaluar të skuadra. Qka për Kastrioti fillon ndeshjen në Malore. 4 pikë është diferenca. Fillon në Malore, sepse fillon ndeshja me gol për Teutën. Pa. U përpoj që bëri ndeshjen e vet, i pati rastet, ka qenë në pjesën më të madhe të lojës e ka kontrolluar. Teuta kemi thënë ja pas jave është pragmatiste, sinike, merr atë që kërkon në fund fundit, 3 pikshin. Er bukur, er pak më bukur, po është konkrete. Kastrioti i bëri përpjekjet e veta. Në pa. Brenda mundësive të veta me potencialin me teknikë që ka. Tentuan deri në minutat e fundit, e kishin të pamundur dhe unë gjykoj që me keqardhje është një nga skuadrat pavarësisht në matematikën nuk e lejon, por duke pas parasysh që janë dy javë dhe rivalet që ka për të bërë ndeshje i shoh dhe deklaratat e vetë teknikut mbas ndeshjes ishin të tilla që po thoshte po ishte teorinë që Kastrioti ka Partizanin dhe Vllaznin në Mosgaboj? Po. Dhe po thoshte që klubi Vllaznin KK. Klubi Vllaznia luan me Bylysin. Po por ora Partizanin ka rënë ai. Klubi duhet të fillojë. Ka rënë Kastrioti. Po, për të Laçin. Vetë tekniku po thoshte që klubi duhet të fillojë të mendojë për të ketë një ambient të vetë, një kompleks të vetin, të fillojë të mendojë kategorit parë me një projekt serioz. Domethënë, çën këto deklarata kuptohet dhe thotë në fund pasaj që do t'i respektojmë të ndeshjet e fundit, do t'i respektojmë, jo do t'i luajmë. Dhe vet quhesh një farë dorëzimi nga vetë tekniku. Shkon në Laç më saktë. Shkon në fund. Po pra, me Laçin. Ende të paktën Teuta shpëton më të keqen, domethënë nuk rrezikon për të rënë sepse ka notuar në ujëra të turbullta për shumë ja. Paktën siguron. I gjithë kampionati po ta shikosh gjithmonë kaqja fundit, gjithmonë ka notu jo këto do kampionatet e fundit. Jo do bi ai, jo do bi gjithmonë pasaj. Kampionatet e fundit. Domethënë dy të fundit. Marrim një përpara e merrni biletën me kohë. Okej, domethënë kjo do të thotë që edhe lufta është ngrejtë. Domethënë nëse ne po përmendim tani Kastriotin që është dorëzuar, Kastrioti ishte ai që rafi Egnatian para një jave. Domethënë është ai Kastrioti që nuk po toleron. Dhe unë mendoj që Kastrioti do t'i bëjë deri në fund këtë. Sa i përket Teutës, Teuta është ekipi që ndoshta në momentin dihet më komod dhe po shikon pse jo të kapi dhe vendin e katërt, duke qenë që Egnatia mund ta ketë një mundësi në finale që sepse finale nuk dihet kush o Tirana. Një ndeshje është. Kështu që ajo do ta bëjë Zmedin të uta deri në fund do të shkojë për vend 4. Nëse me qoftë njëra qoftë tjetër, vendi 4 është. Vendi 4 është. Po pra, domethënë ato e kanë. Cila do ta fitojë automatikisht. Kështu që me Tiranën dhe Egnatian finale vendi 4 shkon automatikisht. Nëse do të jetë mundësia që të ndahet me përqindje 78% është Teuta ajo që do jetë në vend 4. Teuta, jo Vllaznia. Qofse fiton Vllaznia me Laçin, pastaj është kalon Vllaznia favoritës. Luan. Po. Qofse fiton me Laçin, është Bylysi në fund që ndoshta edhe mund të një pikë, edhe fiton dhe Teuta dhe Vllaznia një pikë as diferencë. Po, pra një pikë. Vllaznia është në lumë bash, Teuta lumë me Partizanin. Po, po. Hajde gjej, ka shumë avantazhuar tani. Se shumë përfol këtu Emiliano, pra që Egnatia ka mendjen ke kupa, edhe ndoshta mund fusi edhe lojtar të tjerë. Si jeni këtë ndeshje ju me? Mund të ruaj çik lojtar. Ne nuk kemi gjitha ndeshjet kemi munduar të japim maksimumin fushën e lojës, kemi humbur, kemi fituar, por mbasi është e vërtetë që mund kemi disa lojtar mund ketë rotacion duke menduar edhe për kupën, po kjo ka dhe anë tjetër medalit, si lojtarët që kanë luajtur më pak duan të tregojnë veten në basë mund të jetë ndeshja akoma më fortë dhe më vështirë. Është më se normale. Mirë, këtu nuk kemi. Jo, gjyqtari Ferrata e ka menaxhuar ne kemi. Mirë. Do të shkojmë tek ndeshja midis Bylysit dhe Kuksit, një ndeshje që ka shkuar 101 minuta, Muça. S'kishte fund. E pa, ato edhe me gola të shënuar në fund. 15-20 minutat e fundit i kam ndjekur. Bylysi ishte gjithmonë më kërkues edhe më ishte më afër, shkonte më afër portës. Ishte një ndeshje shumë dramatike u bën ato minutat e fundit,
sepse në dy rastet arbitri nuk në rastin e parë nuk ka dhënë, në dy rastet nuk ka dhënë penalti, rasti dyti i Kuksit është shumë i vështirë, vetëm me VAR u dallu që dora ishte brenda vijës. Por u mundua që u gëzuan shumë për para kohë dhe nuk e di çfarë patën që dolën edhe me të kuqe pastaj, nuk e di. Po, dy me të kuqe, 10 minuta golin, dhe shteze i ka luajtur me 9 lojtarë. Dhe nuk e di çfarë ndodhi aty, doli dhe ai që shkoi të maltit, doli me gurë. Se u humbën vetë ndeshjen, domethënë. Ai gëzim, domethënë ajo euforie e madhe bëri që të humbishin ndeshjen, sepse e kishin lojën dorë, bën golin edhe po. Nuk e di çfarë ndodhi pastaj. Me këtë barazim, Gerti ka bërë një, po themi një hapër parë, ka siguruar Kuksi qëndrimin? Javën të ikën, ka një rival direkt, Erzeni. Ka mund Erzeni. Ditën e hënë, luan me Egnatia. Po, jo me Erzeni, shif, ajo është një gjithë. Do të mbaroj një me Erzeni. Po pra, rival direkt, thash. Po pra, sepse kjo javë, kjo javë vendos shumë për Kuksin. Pa. Edhe pse unë, gjithë kampionatin kemi elogjuar sistematikisht Bylisin, unë personalisht kam pëlqyer rregullisht si skuadër performancat e saj. Ndërkohë të vetmin afeksion që kam për Kuksin është tekniku Allaçi, për raportet që kemi personale dhe ai barazimi ka qenë, nuk e di, dhe ai pranoi që ka qenë ndeshje dobët edhe pse ishin me 9 lojtarë, Bylisi vazhdonte skuadrën e tij dorëzonte topat. Por kjo ndeshje, duke referuar dhe ndeshjes, një javë më parë që luajtën brenda në fushën e tyre që e fituan, bindshëm, kam bindje që do ta kalojnë ndeshje direkte me Erzeni dhe e mbyllin dhe i largojnë dhe të themi skuadrës së 8 pozicionit të 8 klasifikim që çon play-out. Mbyllet që këtë javë historia e Kuksit. Mirë, shkojmë tek klientët sepse kemi shumë raste në këtë ndeshje. Kryetari kryesor i takimit ka qenë Laver Alla, i ndihmuar nga Kreshnik Ciapi në dhomën e teknologjisë. Momenti parë është ky simulim i vëshëlluar nga gjyqtari kryesor. Pa. I drejtë ky vendim dhe më pas reagimi i Santosit për të goditur me kokë futbollistin e Kuksit. Ktu gjyqtari Alla nuk e ka parë, sepse ka qenë me shpinë nga futbollistët, është thirrur nga Ciapi për ta vlerësuar të rast dhe me të drejtë është ndërshkuar me karton të kuq për sjellje jo sportive. Un president i Bylisit apo trajneri. Jo, të verdhë ka marrë për simulim. Atë lojtari nëse i mbaron kontrata atje, ai nuk do ta mbajë peng në thonjza, të luante një vit pa kokër leku për edh poshtë gjithë investimin e tij. Jo, si janë deklaruar. Domethënë, të dyja vendimet në këtë moment janë të drejtë. Jo, ai ka hedhur gjithë investimin. Dakor, po prap. Dhe mundin e drejtë skuadrës me një papagesh tani. Jo, s'është normal. Po si është normale për të thënë paktën në një emision televizion. Jo më nëse të bërën thonjza dhe po them, ai duhet marrë një penalizim sepse hodhi gjithë investimin dhe dhirsën e mundin e skuadrës. Ndeshin finale. Unë jam me Gertin. Jam me Gertin, edhe ti po ta marr pe. E hyj makinën e çon shtëpi direkt. Edhe unë jam me Gertin. Janë gjestet pa përgjeshme që nuk duhet shmangën. Është profesionistë, s'mund do dënoj gjithë klubin. Asë është shembull asgjë për çfarë bëhet ai çes. Më unë nuk po them që ai s'ka bërë gabim, po marrje peng nuk më pëlqen në një emision televizion. Jo marrje peng. Jo marrje peng. Po pra tha, e marr peng edhe. Jo. Po e tha si shpreh. Mbaro kontrata. Do vazhdoj të luajë një vit pa pagesë, po them në thonjza, një formë penalizimi. Për po jo më peng. I drejt vendimi për simulim, i drejt vendimi për karton të kuq pas rishikimit të pamjeve. Momenti tjetër është pretenduar për 11 metrash nga ana e Bylisit, i drejt vendimi dhe këtu i gjyqtarit Alla shumë pranë aksionit, ka devijuar dukshëm topin në mbrojtësi Kuksit dhe me të drejtë. Dhe me të drejtë gjyqtari Alla ka vazhduar lojën. I drejt dhe këtu vendimi. Momenti tjetër i diskutueshëm është kjo goditje që mbrojtësi bën ndaj Sulmusit me bryl në kokë. Nuk e ka vlerësuar drejt gjyqtari Alla, nuk ka vëshëlluar për 11 metrash. S'ka qenë i bindur. Ndoshta s'ka qenë i bindur, e vështirë është faktikisht sepse nuk e gjen dot e godet apo jo. Jo, ka godet me bryl në kokë. Dhe nuk e dallon dot sepse është pjesa e fytyrës përpara dhe nuk është e vështirë për të dalluar. Megjithatë, është thirrur nga sistemi VAR dhe mbasi ka parë këtë pamje, gjyqtari Alla ka ndryshuar vendimin e tij duke vëshëlluar për 11 metrash. Po kartoni nuk ha diskutim apo jo? Po ha diskutim, po këtu është lëvizje e shkujdesur dhe prandaj nuk është goditje me bryl, është lëvizje e shkujdesur dhe mendoj që ka vepruar drejt që nuk i ka nxjerr karton. Kartoni i drejtë. Është dhënë 11 metrashi dhe mbas gjuajtjes së 11 metrashit
Përpara se të fillonte loja, duke vazhduar edhe tek rasti tjetër i Moviolës, është zgjuar që fillimisht ndëshkohet me karton të verdh për mosbindje ndaj gjyqtarit për të kaluar në fushën e vet. Pra, e quajmë mosbindje dhe vonesë loje. Domethënë nuk kalonte për të nisur lojën. Dhe këtu është ndëshkuar me karton të verdh. Në moment që ka kaluar pastaj, po ti çaj po di gjerdh. Ka vazhduar replikën të zënosm të shprehje tjetër. Me replikën me kundërshtarin dhe gjyqtari Alla me të drejtë ka ndëshkuar me karton e dytë. O tu mor, bëri gol është duhe mor me atë lojtarin e Kukësit dhe e dënoi ekipin. Nuk kalon dhe nga mezi fushës dhe është dënuar për shande, për shande dhe pastaj vazhdoi sërish dhe është dëshkuar me kartonin e dytë vetë. Po ti çaj bëti? Po mirë ti. U bën shumë. Kjo ka qenë arsye për dy kartonat e vetë sepse nuk është marr vesh fillimisht. Nuk është marr vesh fillimisht pse është dhier kartoni i parë i verdh, se i dyti është. E unë lohen vetë e unë ka menduar dhe i që do merrte kartonin. Tu pasaj minutat e shumta të shtesës na çuan në vendimin përfundimtar të në këtë vendim të gjyqtarit Alla. Është goditur topi drejt portës, ka një prekje të dukshme topit me dorë, ndryshe nga rasti i Partizanit, tu dora është e hapur paralel. Vetëm vështirësia këtu ka qenë brenda zonës apo jashtë zone. Gjyqtari Alla ka vëshëlluar për faul jashtë zone. Megjithatë, sistemi VAR-e ka thirrur për të rishikuar vendin e prekjes topi me dorë. Prekja topi me dorë ka qenë mbi vi. Kujtojmë që via është pjesë e zonës dhe kjo quhet faul brenda zonës dhe me të drejtë është vëshëlluar për 11 metra. Pamje që e tregon dhe via tregon tamam. Jo kjo pamje. To janë benefitet e sistemit VAR, sepse kjo ka shpëtuar ndeshjen ky vendim. Pra është i vështirë dhe për arbitrin dhe benefitet e sistemit VAR merren tani dhe vendimet përfundimtare të arbitrit janë të sakta. Ka pasur incident në pas ndeshjes, por nuk kemi pamje dhe nuk mund të diskutojmë. Mirë, faleminderit Klajdi. Kemi mbritur në fund edhe të kësaj rubrike. Dëshiroj të falenderoj shumë Emiliano Musto që më në fund e bëri ardhin, po themi, në rubrike dhe shumë urime dhe suksese edhe në finalen e kupës. Erdhi evropian në rubrike. Po, erdhi. Faleminderit shumë Endri Vrapit që ishte së bashku me ne. Sigurisht që do të falenderoj edhe Shkëlqimuçë, Kristo Thoma, Gerta Gjill dhe Klajdi Kola që jemi të përhershëm. Ju kujtoj javën e ardhshme që është mesjava, apo jo, Kristo? Është ditën e njëjtë, datën e njëjtë dhe të hënën pastaj është edhe java e fundit, java e 36, jep edhe gjithë verdiktet e kampionatit. Për java e 35 parashikon këto sfida: Kastrioti Partizani, Vllaznia Laçi, Tirana Bylis, Kuksi Erzeni dhe Teuta Egnatia. Do të shohim nëse do të jepet në një verdikt tjetër apo do të jepen të gjitha në javën e fundit, atëherë kur do të takohemi përsëri edhe me rubrikën sportive për të diskutuar të gjithë çfarë ka sjell ky kampionat i Abisnet Superiore. Unë ju falenderoj për vëmendjen, shihemi të hënën e ardhshme në të njëjtën orë.